Fati deshti që të mos e pres pleqerin me bashkëshortën time, të cilin e kam pas më shumë se bashkëshorte, e kam pas mikët jetës, njeriu më të shtrejtë të jetës time, por Zoti i Madh i cilin na dhuron gjithë të mira në jetë, nga një herë na i merr edhe të dashurit ton. Sigurisht, edhe engjujt na dëgjojnë në qiell dhe na duart rrokasin për këtë gjë. Shaqir Cervadiku. Jetë pati.
Mos kan flot hir.